kabinetin qeveritor, i cili është prezent. Ne sot po diskutojmë për një raport që është i rëndësishëm, raportin për vendin, i cili raport realisht nuk u shkru as nga pozita, as nga opozita, po është bërë nga Komisioni Evropian dhe tregon një gjendje reale si funksionojnë institucionet shtetërore në Republikë tonë. Unë sot kumprit si deputet i këtij kuvendi që mos kemi këtu vetëm ta shojmë anën e bardhë ose të zezë, po komendu që ose ta mbrojmi apo ta sulmojmi në këtë rast qeverinë, po komendu që ministrat si pas sektorev një forma po tjetër ta marrin këtë raport dhe ta tregojnë një strategji si do ta përmirësojnë kualitetin e qeverisjes në dikasteret e tyre. Sepse gjetjet janë evidente, nuk mundemi mi ndryshu ne, ne mundem mi lexu një pjesë apo pjesën tjetër, por nuk mundem me shpiv diçka që nuk është në raport. Unë e shoh këtu që ka tentativa nga fillimi, nga mazhoronca që të ikë debatit nga raporti, sepse raporti është konkret. Raporti fol për të gjetura konkrete dhe fatkesisht nuk e na po ndonjë plan konkret si do dalim nga kjo si dohet. Përveç që thujmi, ky raport o më i mirë sa i raporti tjetër. Kjo me të vërtetë u bë diçka jo normale nga kjo qeveri, në vitin e fundit, edhe me krahasuar me raportet juve, gati keni më të keq këtë raport se raportet e vitit kaluam. E mos ta marrim me raportet e vitit 2017-18 ku ka pas prej më reforma në drejtësi. A janë implementu ato ligje, është ligji për kompetenca zgjerume që kur nuk përzbatohet, por realisht është një ligj që ja mundëson qeveris, ja, për në këtë rast të institucionet drejtsis, ja mundëson për me bë konfiskim të pasuris nëse është përfitur në njërë të paleshëm, po para prakisht për me ndodhë një gjohë atil, duhet me pos edhe vullnet politik nga ata të cilët kanë pushtetin. Ne i pom disa të arritra që mund të më lire shumica prej tyre nuk janë si rezultat i kësaj qeverie, për shembull rregulloria kuvendit është ndoshta që 7 vite në kuvend, po ka pas vullnet politik dhe ka kalu. Reforma zgjedhore ka pas prapë edhe është e njëjta si dohet, ka pas vullnet politik kur njëna nuk ish kalu pa opozitën. Për edhe në reformë zgjedhore ka qenë e barci procesit në këtë rast se edhe i takon realisht opozita. Megjithatë unë do të dalemi këtu fol për shembull kur po lexon vetvendosja pekon për shtypje që kanë pas një raport vetin këta, apo nuk kanë pas drejt të marrin raportin direkt, po të selektuar dhe të pas një redaktim nga ndonjë byro dhe me lezu vetëm shka ju kanë shkru. Ky raport full e tha një deputete këtu, po mdo këtë deputetja Paculli, nuk keni nevoj me lezu krejt raportin, për shka që s'kanë pas nevoj me lezu raportin, sepse nuk pëthojnë diçka për raportin. Po ka shumë për me lezu raporti. O është njëri për i raportet vetë me prej si jom deputet këtë kuvend që folë për sankcionim të Kosovës. Për qeverisjet keqë, jo për qeverisjet mirë. Denohet Kosova, dikon njërë pezullurët 300 milion euro fonde që do është më zhvillu vendi. Ku janë ato mjetë? Janë pezullune. Mundëm i humbe për vitin tjetër. Nuk po flasë për fondet që i keni kalu këtu marveshën ndërkomtore normal me opoziten, për nuk i keni implementu ato mjete. U fletë këtu për sundim të ligjit. Thoto në fazën e hershme. Kishte progres kofizuar gjatë soj për juve. Flasim për gjykotat. Një londë, gjykoti i vynë dikun 1396, rrëth 4 vitev me kalu me marë qytetari për gjizjen. A ka këtu ndonjë, a mund të flasim për ndonjë sukses? Nuk po flas edhe pse numri gjyqtarëve nëse shqyqojmë me bashkimin evropian është e plotësojmë kriteret, ndoshta duhet të rritet pak numri i prokurorëve, por mendoj që ka mundësi që kjo pjesë të përmesohet. Kur flasim për institucionin që jemi na këtu, ne kemi vërejtje për mos funksionim të kuvendit Republikës Kosovës. Kemi vërejtje për mungesë të kurumit në seonca, edhe pse kjo mazhoronce se ka 51% që po thotë që kemi, po s'po të regohet që ka sepse nuk po mundet me funksionu. Kemi vërejtje që s'po funksionon ndoshta as një nivel i mekanizmat parlamentit. Kemi rekomandim që ta funksionalizojmë votimin elektronik. Kjo rekomandim po përsëritet nga presin jënë pushtet. Ma herët ka qenë votimi elektronik. Tash Leçës po bë votimi elektronik. Po një forma po tjetër edhe mikrofonat, çdo i dyti nuk punon këtu.
Nuk është ndaj far punë e madhe që duhet më ndodh, por mendoj që kjo u doshte të përfundoj një gjë e tillë, ose nuk di çka mund të thotë një kryetari i kuvendit që nuk e kepni autorizim administratës me bu një veprim tillë. Për shembull të dhuna në familje kishte progres kufizuar në parandalimin e luftimit të dhunës në familje. Po, është një përparësi këtu që është një avancim që rrit numri i të raportumve. Nuk do të thotë që ka ma shumë dhunë familje, po rrit numri i të raportumve dhe është një vendisim që duhet të bëhet raportimi. Liria medjav, ne kemë po nëse krasoj me raporte tjera, realisht e thome keqori, po kemi zyrtar të lartë, edhe shumë të lartë që kanë bëhë kërsni medjav. Ndo shta dhe ka pas frikë të raportuane të gjitha ato veprime në zyrat përkace, por i kemi 33 raportime në këtë vit, është një përmesim e vitin e kalum nga Agjencia Gazetarisë Kosovës, do të thëtë Asociacioni i Gazetarisë Kosovës, i kemi pas 29 vitin e kalum, 33 këtë vit. Thash ka pas dhe zyrtar publik, cilët e kanë bë një keqë i përdërin pozitës tyre duke i kërsnuar medjet. Nuk ka pasur progres në amendamentimin e ligjit rrëtëkes. Nuk kemi do të thotë është e gjetur serioze vendimi për heqjen e licencës se një transmetuesi të madh privat. Kjo me të vërtetë kanë thonë dhe për thonë edhe unë është shqetësim serioz, sepse është një diktaturë papranueshme. Në reformën administratës publike u përmendon me qenë mos më shku tash për gjitha gjetrat. Thotë do ka progres. Ligji i ri po gav do të thotë në mungesë të menaxhimit të duhur të resurseve humane rrezikon të mos sigurojë një sistem fert të shpërblimeve, do të thotë në punë. Rekomandimi vitit kaluar nuk janë implementuar mjaftueshëm dhe në vitin e ardhshëm mesin prap gati mund të thonë të njëjtat rekomandime, përmirësimi funksionimit dhe llogaridhënies së administratës publike, duke përfshirë këtu rekrutimin bazuar në parimin e meritave. Realisht nuk kemi punësim bazuar në parim të meritave. Unë jam shumë optimist se raporti i progresit për vitin që po vjen ka me qenë edhe më i dobët me këtë mënyrë të qeverisjes, e cila në forma po tjetër ka krijuar një standard të arsytimit me të regu që shka qenë, po një qeveri që nuk ka një vizion, shka duhet me bu. Kemi, mund thome, shume pytje në këtë raport që dolin gjetra, po nuk kem gjetë përgjigje. Për shembull, mund të flasim për krimin organizum. Qa ka bu qeveria në këtë veprim? Nuk ka luftim të krimit të organizum në pjesën, do të të në shumicën e teritorit Kosovës, po prap metet si sfiduse pjesa e veriut. Kemi problem me korupcionin. Cila strategia luftimit korupcionit? Për kundra zi, vetëm e ka një mu të zhvillohet korupcionit duke i shkarkuar barësit e luftimit korupcionit, si cishtë rasti me shefin e jesis veçon të tusis, përshkak se ndoshta e bëri një jetim të një zyrtari vetë vendosjes. Thot kem në lidhje me konfiskimin e pasuris, thot kemi mbetet i vogël veprimi i institucioneve drejtsis, nuk kemi ndonje konfiskim që duhet të ndodhë. Të dialogu me Serbin, nuk po flasë, po Kosova edhe ka obligimet e veta dhe duhet të regoj që ka me bu me këto obligime. A do t'i zbatoj marveshit, a e në marveshit mira atë kësia, apo kryojmë një shtetë, apo bojmë asociacion, apo bojmë, apo ku jemi, apo shkelim konstitutin, apo shkelim, këto s'pithomon është raport i progresit. Edhe qeveria do është me pas një përgjigje të pakten qka do me bu me këto situatat cilat i ka morë dhe përgjësit të sektori privat, kemi edhe aty kemi problem, sepse nuk është duke luftuar ekonomia jo formale mjaftushem. Edhe kjo i mundëson atër që të ketë edhe korupcion, edhe të ketë sundim të zbet të ligjit dhe atër nuk ka...